Albin Kurti, on një tip e rënës më të madhe që e ka bo dikush. Ama Ludokia është një pozicion të pasort politike, që shpesha të paktën kështu edhane. Këthet nuk du me shumë Albin Kurtin, kënej najt nuk merë iniciativë me shumë partit opozitore, thet du me najt në pozit. Po e kanë qitë opozit për votat? Votat në rundin e dytë, kur të pravon një pori ko drejt, kur të bënë zashtën e numra. Mase është këndër Albinit, se s'po të nëtën me jek Albinin. Jo, nuk po të nëtën me jek. Albini po të nëtën me djegle dhe kënë. A po të hajdi me mu, e unë e t'ju djegu, e të një mos jeni heq. Ka po shkëm pi përmen, po të të navis me këta. Me kanë po mirët. Me Ludokën. Pse po mirët me Ludokën? Sepse votus e Ludokës po shkojnë anena, dhe kjo po pëdën votus, nuk pëdën Ludokën. Dhe unë ftoj qëtash këtu. Kjo adin të sysh, i kam këta gudzan, votusit e djatë nacionalist, mos u boni me komunista, se jënë ranca. Albin Kurti, on një tip e rënës më të madhe që e ka bo dikush. Dhe më thonë, aj ka insistu me përdor narrativën e njëjtë që e ka përdor Hashim Thaçi kundër familjes teme, kundër meje. Në vitin 2024, në një status në Facebook të vetën e shkruan njëjtën gati letër që ka shkruar Hashim Thaçi natën 8. E ki fjallin për Abedin Rejzën. Dhe më thonë, ajo është rancë. Dhe në vitin 2025 nuk e thot asnjë fjalë. A kupton çfarë do të thonë, ky njeri që tenton me të mshon me dikon për interesat veta. Mu personalisht. A di pse? Për shkak të Samu Pravlanit, sepse jam i vetmi që i them me ke bo Samu Pravlanin. Ndërsa LDK-ja po thot nuk dua burr me ty sepse e kemi provu, ke përgjysmu. Po provon me mbledh deputet, nga mrena, me bërqo shpinë, po provon me bon tëna zezat kundër lidhjes demokratike, njëjtë sikur PDK-ja, dhe ki narrativin e njëjtë. Prandaj s'po du as me ty, këta tjerë, se unë jam opozit. LDK-ja u mënu që Albin Kurtin me shti më bon vllazni me vllaznin që i ka pas, me PDK-n. Vllazni ideologjik. Vllazni ideologjik. Dhe më thonë, vllazni ideologjik, këta shkojnë të vore e Adem të moqë dy partë. Asë njësë shkojnë të vore për vjetër të Ibrahim Rëgohet. Veç kur i rrok zëri me bo koalicion, ja shtjerin, ja veç kur i rrok zëri koalicion, ja shtjerin, kur e mërë vjës asmonin, ja shtjerin atë gurin. Njëherë shkojshin këta PDK-ja, tani mërë hygjëm të vori. Tash nuk për shkej kile, këta mërë hygjëm të vori. Që kjelleve vete ke do të mirëzu për mendorën e Ibrahim Rëgohet në Prishtinë. Vete kryetorin e LVV-s, vetë në kryetorin e LVV-s që ku qenë kryetori Prishtinës që kanë thonë me hjek për mendorën e Ibrahim Rëgohet. E ki fjallin për Shpend Ahmetin. Për Shpend Ahmetin. Vete një ditë kur t'janë. Unë e kom të gju Shpend Ahmetin. Që kje LVV-a? Që kja është që gjujshin gurë. Që kja LVV-a që rajshin Astrid Dahori e kanë vra. Pse s'pjuzullojnë që 6 vjetë në mrena 4 mureve. Që kjo LVV-a që Ministresha e Drejtësisë rajke, Luza Lloku koni dhumë me Astrid Dahorin rajke publikisht. Edhe plus Ministresha e Drejtësisë. Që kjo ajo LVV-a që thejke na kena minal rritin e çmimeve të bukës. Që kjo ajo LVV-a... Përmenshën e mecin të kështë. Pra, që kjo ajo LVV-a që thejke na kena me qu hojnat në bërg. Që kjo ajo LVV-a që thejke na jena ata që kena me bo integrimin në Bashkimin Evropian. Asnjë jo e se kemë. Që kjo LVV-a që komplet narracionin e ka pas të rajshëm.